këta parafolësit e mi pasuruan gjuhën shqipe, se për shembull Edi Raman pje, ai maskaraj, do thuhet, jo Edi Rama, maskaraj, qëtësira, dyrësira, aleja. Se emritia nga bën pis gjuhën, dhe ne duhet të majmë të pasër gjuhën tonë. Miq të dashur, dëgjova që kanë marrë një 3-4 në këta djemë të protezës, i kanë marrë polisit, i kanë futur në atë. Shumë dur. Po tani kushtetuta, aq sa njo unë, kushtetuta thotë që jemi të barabartë para ligjit. Pa pse nuk fusin këtë maskaran në burg? Se nuk fusin këtë edhe psesin që të kalbet atje, se i ka të gjitha, nuk e nga të kapësh, ka hequr Butrintin, ka hequr 12.000 det, ka hequr Florën, ka hequr Sazanin, ka hequr Leshën, nuk i kemi mëmër, i ka shitur. Që do me thënë kjo? Duhet që të shikojmë të gjitha gjërat dhe të përpiqemi me shpirt që ta duam atë dhe unë tonë, se si atë deu nuk ka letjet kushtëdoj. Unë e dua Shqipërinë time. Ka gjë më të bukur se Shqipëria, ti Shqipëri më jep nerë, më jep emri shqiptar, zemrën ti më gatove, prapë të shqipe me fjalë, më falenderoj shumë.